E kupton. Atë po të shkosh në për baçat e tjeve, më të jepën marë pjeshkat e komshiut, sesa pjeshkat e mija. Pjeshkat, e di? A e kupton, te e kupton vetë pjeshkat. Se pjeshka komshiut, hajtë më fërë se pjeshka ime. Aaaa, këtu m'kave qik flagrantës, a? Gjo, pjeshkat më mira janë pa lësh, sesa me lësh, se të leshin do t'arrush, sesa do t'e krush.